بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الخلق المرسلين محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم فالندرويم وتم بريتين ديم دي فالي كركويم أتيم بشتيتمي تكاي كركويم ديم تكاي اكيم شبتيمين تكاي اجيم جدا جا چنيبنا منغن كت بودن بودن تيتر. Për shëndetjet, selamat ja dërgoj Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Të nderuar vëllezër dhe motra, për shëndes me për shëndetjen islame, selamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Duke ju dëshiru juve paqen, mirësin, begatin dhe çdo të mirë të të madhit Allah dhul gjelal që të mbretëroj tek ju, tek familjet e juj dhe të dashurit e juj. Është përshëndetje islame, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Po jo vetëm sa për ta përshëndet dikan, mirë po edhe për të lutë për ta. Muhammed Mustafaja sallallahu alejhi wa sallam dul në një natë, në gjysë natës në rrugë, nuk dul për asë gjatë jetër, vetëm se ishte i uritur. S'kishte shka me ngronë, s'kishte shka me pi. Dull në rrugë dhe e takoj Ebu Bekrin dhe i tha, o Ebu Bekr, qatë kanë zirë ty ka zhvon? Tha ja Rasulullah, asë gjatë jetër vetë se uria. S'kam grona, s'kam pi, s'kam mujt me nejtë, shpes, mujsh a me nejtën. Kam dollë në rrugë. Po hejci në rrugë zë bashku, e takoj në Hazreti Omerin. Dhe tu dytë njëjtën pyetje po ja bojnë. Qatë kanë zirë tash në këtë natë? Pse s'ke fjetë, pse s'ke pushu, mirë po ke dalë në rrugë. Tha vallahi, veç pej urijes, nuk kam gronë, ka ditë. Tha Muhammed Mustafaja, hajde një të shkojmë, të filan shoku. Se me të vërtet, ndështa ka diçka më në ushqyneve. Dhe shkojnë të kështëpia, trakit ndërë Muhammed Mustafaja dhe thëtë, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Po përshojnë pak. Po e ndëgjojnë një lëvizje se është dikush të dera për me hapë derën. Pritin pak, s'hapët dera. Tha selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pritin, s'hapët dera. Sa është edukat islame kur t'i shkojsh dikujna me thirë të kaj përsën tri herë. Me thirë një herë, me pushu pak. Për s'dyti, me pushu. Për s'trejti, nëse nuk ta hap derën, me u këthy. Po e njën se lëvizje ka të dera. Tha selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Për herën e tret, u hap dera. Po del bashortja e shokut dhe po i thonë, mirë se vene, ja Rasulullah me shokut e tu. Po del edhe bashorti dhe Muhammed Mustafaja ishte i lirë. Se e di këse ku është. Dhe i tha, pse oj bashkëshortja shoku tim nuk e hape derën me herën e parë? Tha për një arsye ja Rasulullah. Tha se deshta, lutja jote, paqja jote, bereqeti, bekimi i përshëndetjes tone, ta bekoj konakun tim. Nuk deshta një herë, po deshta tri herë, me e morë bereqetin edhe mirësin, eselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, atëherë tha unë e hapa derën. Subhanallah, sët, kur ti thush diku, eselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, gjithat mirat e Zotit qofshin betyje, po që e rahmeti Allahot qofshin bety, Allahot mbulov me begatije me mirësi, nuk ta këthen selamin, vetëm të shiqën, shtrem të shiqën, edhe thët, na keni prish kulturën, na keni arme për shëndetje tjera, të këtila, në gjejshme. Subhanallah, selami, është dua, është lutje, sa është për shëndetje, është dua, është lutje, për ty, për familjen, për konakun, dhe për çdo të mirë në jetë. Andaj, lusë Allahun dhul gjelal, që në fillim, që rahmeti e bereqeti Allahun dhul gjelal, të na kaploj neve gjithve, që ndëgjojmë e që ndëgjohemi
për hatër të selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të ndërum vëzër besimtar, ne i besante, do e paraqesim një thonjet Muhammed Mustafas, një porosi, ama në këtë porosi, janë 12-9 dek, 12 porosi të tjera. Po e citaj, thëtë Muhammed alej salatu uslam, tri gjona e shkatërojnë njeriun. Tri të tjera e shpëtoj njeriun. Tri të tjera, Allahu ja falë gjënohët për mes këtyre tri javë që i banë. Dhe tri të tjera e lartësoj në grada shumë të larta njeriun. Po kam dëshirë që zbashku sante në këtë natë dimri edhe pse është ftoft, po sa do pak shkurt, me marrë një mesaj shumë të madhë. Shumë një mesaj të madhë me marrë. Cilat janë këto gjëra që e shkatërojnë njerin, s'kem dëshirë me i pas ne, familjarët e tonë, prindë, bashkëshort, e vlad, me shok, dashamir, musliman në përgjithësi. Cilat janë ato të rija cilat e shpëtojnë njerin, e kështu me radhë. Pse? Muhammed Mustafaja po i numërënd kështu. Sepse? Sa dhe që janë të shkurtëra, për kanë kuptim të madhë. Muhammed Mustafaja folke pak, po thëjke shumë. Muhammed Mustafaja folke 4 apo 5 minuta. Mirë po neve këto 4 apo 5 minuta nuk mujnë me i shprej me vite. Më në adhonë Zotit Gjeleshanuhu, ymër apo jetë. Andaj, letë analizojmë neve këtë fjallë të Muhammed Mustafas një nga një. Hadithi po fillon, tri gjëra e shkatrojnë njerin. Cilat janë? E para po e numërën Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam si shkatrimtare të njeriut, kopracia. Më konë dërë shtrëft. Kopracia në zemrën e ti. Por, kur kopratë si arinat grotë që njeriu as vetë nuk jep, po edhe indalën edhe të tjerët për mos me dhonë. E keni po një pjesë njerëzve, gjithë të bëjmë që mundodhë, organizim që mujnë bëjmë, kudo, ndesh në gjami, ndesh në shkollë, ndesh në fshatë, në logje, kudo që të sitë. A i lemo që nuk jep, aja është kopratë si manë, po i pengën edhe tjertë për mos me dhonën. Del me parula, nuk ka nevoj më ndërtu kjo, nuk ka nevoj më ukryu kjo veprim, nuk ka nevoj tash e ka kjo, po ajo edhe dëshiron me bo shok për veti. Ky është shkatërrimtar i vetvetës dhe i familjes. Allahu këtë njeri nuk e don. Allahu Dhul Gjelal po i tregon këti njeriut se prej tash ka fillu shkatërrimi i ytë. Këtë nuk e meritojnë, e nuk e di se ku i shpenzojnë parët, a i thëtë, këtë nuk e meritojnë, nuk pe di se ka janë t'i shpenzu këto pare, ka janë t'i qu këto pare, për çka janë duke ju dosh do thëtë këto pare, a? Aty ku ka kopratësi, mund me pas pare sa dush, për nuk ka bereqet, e as nuk ka harmonina atë familje, apo tek ai njeri, sepse një pjesë e njerëzve vujnë, edhe kë nuk dënë me njën pëse dikush vunë. Edha i ngritë të thëtë, mosin imani mërë këti njërit. Mosin imani mërë këti njërit se kësë po punan, ka mundësi me punu. Mosin imani mërë këti njërit se kë ka po këtë veprim apo atë veprim. Mosin imani këti njëriju që është për kësaj familje apo asaj familje, edhe dëshiran me bo shokë për veti. Allahu po i thëtë, i pari që ka fillu shkatërimi, është ai njeri koprac. Po jo vetëm që është në vetë vetën, po i pengon edhe tjertë. E para. E dyta, që është shkatërimtare, çdo njeriu që ka dëshira dhe qejfe të mëdhaja. Si kur të gjithë të zbatonin gjithë shka që vjen në kokën tonë, do të ishim bërë, po do të ishmi bo ligjet shejtanit.
Ka njerëz që çefin e tyre kanë për Zot. Prindi thot diçka kurse fëmia pëlqen diçka tjetër. Fatkeqësisht është një pjesë e madhe njerëzve, jo vetëm të ri, por edhe të vjetër, i shef që nuk drejtohen ka Zoti Dhulxhelal. Nuk i kanë frikë vdekjes, por rendin e parë e kanë pasionin e vet, çefin e vet. Neve mund mi anashkalu, apo me i arsjetu një pjesë të rinjëve. Ama nuk ka mundësi me arsjetu një pjesë të vjetërve, që i kanë bo ka 70 vite, mirë po, nuk ja ka frigën Zotit, nuk ju frigohet vdekjes, mirë po ka bo gjithë shka, dishka, e prit penzijen, e prit kur po i den, edhe i shfrytëzon keq, jo mirë, a? I shfrytëzon vendet ndalume, i shfrytëzon. Subhanallah, mundët me u mashtru ky riu, ama si ka mundësi me u mashtru ky vjetri, i cili po i ka ndoshta edhe frymorrit e numërume. Si ka mundësi? Dashurit e mi vëllezër dhe ju motra, kemi nevoj që vetë vetës me ja plëtsuan dëshirat, sepse Zotin a ka thonë, jep një hakun vetë vetës, gjdo njeri ka instikt, po atë instikt duhet të shfrytëzoj në halal, edhe aty ku Allah është i kënaqur, familjarët e din dhe krejt është legjitime, ama të shfrytëzohet egoja, qefi, instikti, diçka që e ka ndalu Zoti Dhulxhelal, diçka fshehur azi, diçka që s'ki dëshirë me dit, e vladu jëtë, bashortja jote, shoku jëtë, mos e pyet hoxhën a është halal apo haram, aja e fshima është, haram është, sepse ti nuk po ki dëshirë me ditën të tjerët. Andaj, shkatrimtare e dytë për njerion, është me ja plëcu vetës gjdo qef, gjdo dëshirë, shkat vjen. Plëcej shka janë halale, jo dhe thët shka janë ndalume. E trejta që është shkatrimtare, është mendje madhësia. Dije se ati njeriut po i vjen shkatrimi, ati njeriut që kanë vetë vetën vetë mendje madhësi. Kur të shohësh se dikush thot, unë jam më i miri, unë i di gjitha, kur e nxjerr vetën të pastër para njerëzve, ndërsa akuzon të tjerët, kur tregon vetëm të mirat e vetë vetës së vetë, dhe i tregon gjunohet e të tjerëve, te ky njeri ka fillu shkatërimi. Te ky njeri ka fillu shkatërimi. A e keni vrejtën nga njëherë rrinë me personi 24 orë. Asë një të mejtë nuk i tregon të vetës. Vesh ky këtë mejtë, a i këtë mejtë. A i zban, a i zban. Une këmë bo këta, mos kesh une të bo kjo. Na? Vesh i numëran dhe thëtë këto. Ka fillu dhe thëtë shkatërimi te ky njeri. Për këtë në mënyrë të ngjajshme, nëse shikon një popull që shkon pas çdo dëshire që i vjen në përmend, dije se këtij populli po i vjen shkatërimi. Të parët ton ishin njerëz që nuk lavdronin veten. Kur e shikonin se po i kap mendje madhësia, ulnin, min një herë ulnin ballin tokë dhe i roshin Zotit Xheleshanu në sejdë. Për këtë Omer ibn Khattabi radiallahu anhu i ka thirë një ditë njerëzit në xhami. Pas janë mbledh njerëzit, i kanë thonë, o Hazreti Omer, sot nuk është e gjuma, që ti më në mbledh kështu. Tha e di që nuk është në gjuma, mirë po e kam një mesazh me javdhon, një këshill. Hypi në mimber Hazreti Omeri dhe tha, o ju njerëz, ky njeri që e sheni, ishte fjala për vetë vetën e vetë, dikur ka rujt delët për një fitim të pakt, dilte në mëngjes, bënte dru dhe i binte në shtëpi në dork me një gomor të dop që e kisha. Ky ka qenë Omer ibn Khattabi. Pas i tha këto fjallë, Omer i zbriti pe mimberit. Shokët i than, o prisi besimtarve, pse i thej ato fjallë? Pse ule vete në këtë formë? Omeri tha, kur isha në shtëpi, më hypi vetja në qef,
dhe më tha vetë vetja jeme, nefsi jem, o merë, ti je presi besimtarve i njerëzimit, ti je më i mirë gjithë njerëzve, prandaj deshta me shtyp nefsin tem. Deshta me shtyp nefsin tem. Neve ka njerë kur t'na fol shejtonin shpe, kur t'na fol nefsi jem, kur t'na fol egoja jeme, po me ty skave, po ti je më i mirë, bre. E ke po be i ke lon pa fjallat ta, dësahat ke fol krej ty t'ka ngu, bre. A i ke po bre atë njerës, vesh ty t'këshërshin, punën e jote, punën tonë e vlerësëshin, dëbomat e tua e vlerësëshin. Ha, e dhe tash këm. Kur qëhet me qëtë qef, e mytë na i kanë, Allah, po disë e shka banë. Andaj, hajde na kretja kujtojmë vetë vetës tonë, për me ullë pak, atë mendje malësijën tonë, edhe mi thonë, ka e be, hajde kush e konte. Hajde që një ditë të prunshe njerëzit ty ushqim, se s'ke pas. Të prunshe në ati tjetrit rëba, se s'ke pas. Të prunshe në drun dinit, se ti s'keshe mundësi me pas asni gomorë. Të prunshin një ditë, shokët e tu, miqët e tu, prunshin gjëra nga ma të ndryshmet. Arshin edhe të marshin me kerë, se ti s'kishe kerë, që ishin, kure kishe fëmijën të smutë, që ishin të mjeku. Ha? Nga ma të ndryshmet, me ja kujtu vetë vetës këto gjëra, se nuk kina zbritën qështu qështu jemi, po kemi kalu na për procedurat të ndryshme, sidomos prindrit e tonë kanë pas vujtje të mëdhaja. Elhamdulillah, sa ju ka ardhë jeta, më e mirë ju ka ardhën, po du të kujtujnë të kalumën për ta falenderu Zotin Dhul Gjelal për këto mirësi. Këta janë trija shkatrimtare. E tri tjera të shpëtujnë. Fëthët Muhammed Mustafaja, me i vepru, me i pas, ki me shpëtu. E para, kur ta shohësh njeriu që është i drejt në gëzime dhe në hidhërime, dije se këtë njeri do ta mëshiroj e do ta fal i madhi Allah Dhul Gjelal. Kur i keni punët mirë e kur keni gëzim, mboni drejtësi. A, ky është njeri më i mirë. Kë po kur keni gëzim, a moj me na gjën me drejtësi. Ata regula i qënë të gëzimet me drejtësi. Shumë njëri mirje. Po dhe kur t'kish na i mërzije dhe na i hidhrim të madhë, ti përsëri gjykon drejtë. Përsëri gjykon drejtë. Prit e falje në Zotit. Zotit falë nëse jenë nga këta njerës të këtijën. Nëse a i mbon drejtësi me mikun dhe me armikun, dije se Zotit ka me i dhonë këti njeriut gjithat mirat. Ka drejtësi edhe me mikun, edhe me armikun. Ty du, mire ki, ty armik, ty zdu heq, a mo që tu mire ki. Ky është njeri që ka me morë faljen e të madhët Allah Dhul Gjelal wa Subhanahu wa Ta'ala. Andaj e jo në është për me morë faljen e Zotit, gjyko drejt edhe kur je në gëzim, po dhe kur je i mërzitur. Thejke Muhammed Mustafaja, njeri ma i mirë të Allahu Dhul Gjelal, është ta i cili mërzitët, nërvëzohet nga dal, edhe qëtësohet shpejt. Kurse njeri ma i lik të Allahu, është ta i cili mërzitët e nërvëzohet shpejt, a mo qëtësohet shumë ka dal. Krejt në mujna me gabur, a mo minë herë mira pishmat, ma? Na jemi njerëz. Kjo ke pore e dyta, e kujlibri në pasuri dhe në varfri. Njeri ju duhet të arrui një balans, një mesatare, kur është i varfër, e të mos ankohet tek dikush për Zotin. Por, të mundohet të arrui nderin e ti, nga anja tjetër edhe kur është i pasur, duhet të arrui mesatarën e të mos abuzoj me ata shka ja ka dhonë Zoti. Varfënia është derë shumë eronë. Allahu i ka thonë varfënis, varfënia dikan e qënë me bo kofër Zotit. Varfënia? Po, ti dush mu koni lidh me Zotin Dhul Gjelal.
për shkak se je i varfër, jo me shitë nderin tanë, moralin tanë, jo me shitë identitetin tanë, krenarien tane, bindjen tane, imanin tanë, adhëun tanë, jo me shitë për pak pare. I varfër është ai i cili i banë që të. Nuk është problem se na mungojnë disa gjëra. Problem është që për me i plëcu që ata që na mungojnë, na i shesmi gjëra që ka nuk blenë me pare. Morali nuk blenët me pare. Nderi nuk blenët me pare. Kombi nuk blenët me pare. Feja nuk blenët me pare. E vesh për me mërinë të këto, dikush ati shqitën. E treta për më të falë Zotit Dhul Gjelal, për më të shpëtu Zotit, kur ta shohësh se njeriu ka frikë Zotin, edhe kur është në publik, edhe kur është në vetmi. Dije se ky njeri është nga të shpëtumit. Të gjithë na jemi të mirë apo munohemi mu konë të mirë në publik. Po a je i mirë qështu edhe kur je i vetëm. Të gjithë kur jemi në publik, e ulmi kokën ndaj haramit. Po kur je vetë, apo e ul kokën ndaj haramit. Të gjithë kur jemi në publik, po folmi mirë. Filoni është i mirë. Po kur po jemi vetë, qysh po folmi për atë njeri? Gjithë kur jemi në publik, mundohemi me treguën se unë jam i mirë. Amo kur je vetëm, a je i mirë. E Allahu Gjeleshanu po thëtë për mes Muhammed Mustafas, nëse dërnë më u koni shpëtum, te i madhi Allah Dhul Gjelal, bëhu i mirë edhe në publik, po edhe kur je vetë. Shumë fështirë është më konë muslimani mirë, kur je vetë. Dikujnë a i dalin lëtë më publik, veç a dalin lëtë në i herë kur je vetë. Dikush falët mirë, kur ta këshyrë dikush. Po kur ti e vetë, a falësh me qëtësie me rahati. Dikush jep sadak në publik, po kur je vetë, a jep qashtu. Dikush është dashamirës në publik, po kur je vetë, a tregon dashamirësi, apo nuk tregon dashamirësi. Matë mirët dhe të shpëtumit, janë ata të cilët, kur janë në publik, kur janë në vetmi, treguhen dhe bohen të mirë. Hadithi vazhdan, gjasht i krytëm. Na kanë mejtë edhe gjasht. Tri gjëra t'i falin gjunahat. Ja, rap, Zotin a falët. Çdo njoni le ta shiqon vetën se kemi gabime. Mos ta shiqojmë vetën se jemi profet Zotit. Se jemi me lajket Zotit. Çdo njoni ka gabime. Dikujnë a jenë më të vogla, dikujnë a jenë më të mëdhaja. Po para të madhit Allah Dhul Gjelal. Nëse kërkojmë falje, Allahu Dhul Gjelal ka më na falen. E parë është, pas i falë namazin, mos fluturamin e erë për i gjamiës me dalë, thëtë Muhammed Mustafaja. Nëse dënë më të falë Zotë i Dhul Gjelal, qëndra pak në gjami. A kini po do sunetit, që thuj na e pasojmë sunetin e Muhammed Mustafas, pse na shka i na të bona. Në atë moment që t'japë mi selam për i farzit, ikin duin më najthy edhe derë duke ikën ma shpejt dhe thot t'u dalë për i gjamit. Ku po shkon? Po thot Muhammed Mustafaja, nëse dëni mi u falë Zotit Dhul Gjelal, masi ta falë një namazin, bane dhikrin, e rreni pak në gjami, e ma e mira është kush ka mundësi, kush është i lirë me prit në i vakt, prej vaktit e në vakt në gjami. Disa që na i tregojnë sunetin e Muhammed Mustafas, japin selam kur janë të lidhur mas neve, dalin prej xhamisë edhe na bezdisin neve, duke bo zhurmë atje te kputucat, duke fole, duke keshe, duke morr na për gojë, ata që po throsin sunetin e Muhamedit, po na pengojnë neve tu po dua, po na pengojnë neve të fal sunet namazet, sunetet e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam. Andaj kush dëshiron me marë faljen e Zotit, mas namazit le të repak në gjami apo në vendin e faljes. E dyta, kur ta shosh njerin që merë abdes në ditë të ftofta, për çdo pik uji ku arrin abdesi ti, Zotit ja falë gjunahët. Ja, rap,
Ma ne men sante temperaturat minus, neve po morbi abdes të shadërvani. Ja, Rab, kem dëshirë dhe në menajt shpe, po kem dëshirë më e kënaqë të madhin Allah, me fitu faljen e të madhit Allah, me e marë shpërblimin e të madhit Allah dhul gjelal, po të përgëzën Muhammed Mustafaja për gjdo pik kumrin abdesi dhe pik, kanë më të pik ty gjynohet nga trupit. Dhe e treta, kur ta shojsh njeriun që i hedh hapat, ha, që merë rrug për me shku në gjami, për me e falë namazin me gjemat, dije se këti njeriut po ja falë Zotit gjynohet që kanë kalu. Nuk ka është veç këtë, unë jam të shku në gjami, po edhe që të rrugën që e banë prej shpijës në gjami, je në ibadet të Zotit. Për çdo hap dhe mund që ke bo për me orë këto, Allahu dhul gjelal është duke t'i fshin gjynohet. Kja shumë e madhe. Këta e në të trija që në i falë i madhe Allah dhul gjelal, dhe tri të tjera të fundit, që Allahu në ngrit në ngrada shumë të larta. Te madhëria ti, na përmen tek madhëria ti, na përmen tek me lojkët, na përmen tek dëshmorët, na përmen tek salihin, të njerëzit e mirë, na përmen kush, i madhe Allah dhul gjelal. Me tri veprime, që mujna me i bona, shumë të leta. E para, kur njeriu jep ushqim dhe është bujar, jo vetëm me mikun, por edhe me ata që nuk e nje. Jep buk, e gostit dikën, e thirë dikën për drejk, e dërgon të shtëpia, apo e merë për dore, e qënë të kuzhina, ku ashtë në qytet, apo dikun tjetër, ku shë gostit një njeri, Allahu dhul gjelal e gëstit me të mirat e tina dhe ngrit në grada shumë të larta, sa që gjithmonë është mësu edhe në poplin tonë është interpretu se ai cili është dorëdhënt, ai cili je buk, Allahu kur nuk e hupat familje. Kur Allahu dhul gjelal nuk e humbat familje. E dyta, kur ta shoj se njeriu për hap selamin me goj e me vepra. Selamin është fjala paqen, fol vetëm mirë, fol vetëm dobit njerëzve, vetëm dobit fejes, vetëm dobit atë dhejut, në dobit traditës, të kulturës, të zakonit, në dobit këti vendit që pojetujmë, javdën të mirë njerëzve, e përhap edhe me goj, po edhe e ban edhe me vepër. Allahu dhul gjelal e ngrit shumë lartë këtë njeri. Dhe e trejta e fundit, kur ta shohësh që njeriu fal namazin e natës, e të tjerët janë në gjum, dije se këtë njeri po e lartëson i madhi Allahu dhul gjelal. Krejt janë gjum, sa të ditë kërkush heq. Ha? E ky njeri ngritët edhe merr abdes dhe e fal dy rekate për hir të madhit Allahu dhul gjelal. Allahu e ngrit në shkollë shumë të larta dhe nesër do të shumë ato shpërblime, do të janë kodra të mëdhaja, do të janë, dhe neve e pysmi Allahun, neve nuk i kemi bo këtë punë, ja, o Allah. Allah në thotë ashtë e vërtet, mirë po ti e ke bo që të veprim, për hatër të ati veprimit, ti kemi rritën shpërblimet e tua. E ishala i madhi Allah dhul gjelal, këtë 12 porosi, të Muhammed Mustafas, në e ban neve me i pas në koka tona, në zemra tona, shka janë dobeshme me i vepru, shka nuk janë dobeshme që ne ka të rjek vrejtjen, Muhammed Mustafaja dhe këdin, neve me elanën dhe mos me e vepru. Allahu inshallah na përdor gjithmonë për hajër dhe për të mirë, na boft pishtar, ndriqus, të mirë për të mirë, na boft kandil, na boft fener, që i rezistojmë, edhe të ftoftit, edhe të nxehtit, edhe shijut, edhe borës, edhe frymës, edhe qetësisë, na boft kësi besimtar të këtill. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.